E nderuar kryetare e Kuvendit të Republikës së Kosovës, ushtruese e detyrës së Presidente zonja Albulena Axheu, i nderuar kryeministri i Republikës së Kosovës zotja Albin Kurti, të nderuar anëtar të kabinetit qeveritar, të nderuar deputet, media të dashur shtetar. Me lejoni që para jush të lexoj biografinë e doktoresh Feride Rushiti, drejtore ekzekutive Qendrës Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës si kandidate për presidente të Republikës së Kosovës. Doktoresh Feride Rushiti lindi në Gjilan në vitin 1970, ku përfundoi arsimin fillor dhe të mesëm. Studimet universitare i ndoqi në Universitetin e Tiranës, ku në vitin 1997 diplomoi në Fakultetin e Mjekësisë. Më pas u specializua në fushën e gastroenterologjisë dhe aktualisht jeton dhe vepron në Prishtinë. Ajo konsiderohet ndër zërat e hershëm të aktivizmit për të drejtat e njeriut në Kosovë. Në vitet 90, gjatë studimeve në Shqipëri, përkushtimi i saj ndaj grupeve të cënueshme mori formë konkrete. Me fillimin e luftës në Kosovë, ajo u angazhua në ofrimin e ndihmës shëndetësore dhe psikosociale për refugjatët kosovar të shtrëhuar në Shqipëri, ku mori përgjegjësi koordinuese në programet emergjente të mbështetjes. Kthimi në Kosovë pas luftës shënon fillimin e një etape të re në veprimtarinë e saj. Në tetor të vitit 1999, themeloi Qendrën Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës. Organizata kjo e parë në Kosovë e specializuar në rehabilitimin e viktimave të torturës, traumës së luftës dhe dhunës sistematike. Në udhëheqjen e saj, KRCT u zhvillua në një institucion të rëndësishëm për mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe ofrimin e shërbimeve multidisiplinare për mira përfitues. Një pjesë qendrore e angazhimit të doktoreshës Rushitit ka qenë mbështetja për të mbijetuarit e dhunës seksuale gjatë luftës në Kosovë. Për vite më radhë, ajo udhëhoqi përpjekjet për njohjen ligjore të statusit të tyre, përfshirjen në skemat e reparacionit dhe qasjen në drejtësi. Si pjesë e proceseve shtetërore dhe shoqërore, ajo luajti një rol të rëndësishëm në funksionalizimin e mekanizmave institucional për këtë kategori dhe në zbatimin praktik të legjislacionit përkatës. Përmes punës së drejt për drejt me të mbijetuarit dhe fushatave publike si Dëgjo zërin tim dhe Bëhu zërim, ajo kontriboi në thyerjen e heshtjes, luftimin e stigmës dhe ndryshimin e perceptimit shoqëror ndaj viktimave të dhunës seksuale. Paralelisht, udhëhoqi programe të fuqizimit ekonomik dhe reintegrimit social me qëllim rikthimin e dinjitetit dhe pavarësisë së tyre. Nga viti 2007 e tutje, Dr. Rushiti ka dhënë kontribut të veçantë edhe në parandalimin e torturës dhe mbrojtjen e të drejtave të personave të privuar nga liria. Në ndrejtimin e saj, Qendra Kosovare për rehabilitimin e të mbijetuarve të torturës ka realizuar monitorime dhe raporte të rregullta mbi standardet e të drejtave të njeriut në institucionet korrektuese, policore dhe të shëndetit mendor në Kosovë. Ajo ka kontribuar gjithashtu në avancimin e zbatimit të protokollit të konventës së OKB-s kundër torturës dhe në nismat për krijimin e mekanizmave kombëtar të parandalimit. Veprimtaria e saj është trirë edhe në nivel ndërkombëtar, ku ka përfaqësuar Kosovën dhe çështjen e viktimave të luftës në konferenca e forume në New York, Londër, Hag, Luksemburg dhe në vendet e rajonit, duke promovuar drejtësinë tranzicionale, të drejtat e njeriut dhe reparacionet për viktimat. Për kontributin e saj të jashtëzakonshëm, doktoresh Feride Rushiti është nderuar me çmimin prestigjioz International Women of Courage Award nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Çmim ky që u jepet grave me leadership dhe guxim të veçantë në promovimin e paqes, drejtësisë dhe të barazisë. Në vitin 2025, ajo u nominua edhe për çmimin Nobel për Paqe, si vlerësim për dekada të tëra pune në mbrojtje të dinjitetit njerëzor, drejtësisë për viktimat dhe ndërtimit të paqes së qëndrueshme. Përtej arritjeve personale, në leadershipin e saj, KRCT-ja është shndruar në një shkollë profesionale dhe humane, ku janë formuar qindra profesionistë
që kanë vazhduar të japin kontribut në institucionet publike, organizata vendore dhe nisma ndërkombëtare. Doktoresh Feride Rushiti mbetet një ndër figurat më të rëndësishme të shoqërisë civile në Kosovë dhe një simbol i përkushtimit të palëkundur për drejtësi, dinitet dhe të drejta të njerëzit. Faleminderit.